garantoni ju që listat duhet të jenë të pasura, si do garantohet ky proces? Nuk dëshiroj të hyj në detajet të kësaj çështje, por fakti që ne kemi bërë një ligj për dekriminalizimin tregon që ky ka qenë një problem serioz i politikës sonë, i kuvendit, i pushtetit vendor dhe i niveleve të tjera të qeverisjes. Kështu që është e domosdoshme që në 25 prill të tregohet një vullnet nga të gjithë forcat politike dhe mbi të gjithë nga vetë qytetarët shqiptar për të distancuar nga figurat të cilat nuk përfaqësojnë qytetarët, interesin e tyre më të lartë publik dhe të cilët kanë ato probleme që janë të qarta në ligjin e dekriminalizimit. Kështu që partit duhet të jenë garë për figura sa më me integritet dhe me besimin e plot të qytetarëve. Zoti Meta, Fatos Mamajin ka faturuar 7 mëkatet e ditës. Si e komenton? E kam thënë edhe më parë që zero komente për 0-0. Zoti President, dje... Edhe të merresh me kumar edhe të citosh Biblën, nuk shkojnë këto gjëra. Zoti President, dje kryeministri Rama ka bërë me dije se Greqia është në të drejtën e vetë për çështjen e detit, ndërkohë që e gjithë zhurma vjen nga opozita shqiptare, ka cituar kryeministri Rama. A keni një koment ju nga Korça? Nuk kam asnjë koment përveç se faktit që ne kemi kushtetut, kemi vendim të veçantë të gjykatës kushtetuese për këtë çështje dhe të gjitha autorizimet që janë dhënë janë në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese. Çdo veprim individual nuk përfaqësohet në Republikën e Shqipërisë. Zoti President, ju jeni shprehur se 25 prilli nuk do të jetë zgjedhje por referendum. E pa diskutueshme. Do të jetë një referendum shumë herë më i rëndësishëm se sa i në ndorit vitit 94. Për të ardhmen e popullit të shqiptar. Sepse mas 30 vjetësh është vënë diskutim e ardhmja europiane e Shqipërisë, një projekt që mbështetet nga 99% e qytetarëve shqiptar dhe mas 30 vjetësh jemi kaq pas ju shikoni Serbisë, Malizi dhe vendeve të tjera kur vetëm 15 vite më parë kemi qenë shumë më përpara